Autoritetet në Kosovë kanë mbyllur dy pika kufitare me Serbin për shkak të barikadave në rrugë të vendosura nga protestues të etnis serbe në veri të vendit. Ata kundërshtojnë ligjet e reja të miratuara nga qeveria e Kosovës për dokumentet e identifikimit dhe targat e automjeteve, të cilat duhet të kishin hyrë në fuqi më një gusht. Çështja ka rindezur tensionet mes Prishtinës dhe Beogradit, i cili nuk e njeh pavarësinë e Kosovës. Tensionet u përshkallëzuan edhe më shumë pasi Rusia akuzoi Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës se po ushqenin tensionet, ndërsa NATO u shpreh gatshme për të ndërhyrë në çdo moment. Mes natën e së dielës, Prishtina konfirmoi se do të shtyjë për një muaj futje në fuqi të ligjit në fjalë. Sipas ligjit, serbët që banojnë në veri të Kosovës nuk do të mund të përdorin dokumente identifikimi dhe targa automjetesh të lëshuara nga Beogradi, por vetëm ato të lëshuara nga Prishtina si çdo shtet as tjetër në Kosovë. Serbët në veri të Kosovës bllokuan rrugët pranë pikave kufitare të Arinjës dhe Brnjakut, duke detyruar autoritetet kosovare të vendosin për mbylljen e tyre. Mediat në Kosovë konfirmuan se KFOR ka dërguar ushtar për të patrulluar në zonë. Sirena alarmi u dëgjuan edhe në veri të Kosovës, e banuar kryesisht nga shtetas të etnis serbe, ndërsa edhe në këtë zonë janë vendosur barrikada. Presidenti i Serbisë Vučić u shpreh se vendi i tij nuk është gjendur asnjëherë më parë në një situatë kaq të komplikuar dhe të vështirë, duke u referuar çështjes së targave. Duke filluar që nga lufta në vitin 1999, Kosova kishte toleruar përdorimin e targave të lëshuara nga institucionet serbe në katër bashkinë në veri të vendit, ku serbët përbëjnë majorancën, por tashmë do të jetë detyrueshme edhe për ata që të përdorin targa të Republikës së Kosovës.